Përshëndetje në emrin e çmuar të Jezusit. Jemi në serinë e mësimeve njohjautit. Ky është mësimi 5 i kësaj serie dhe titullohet Bashkësia me Atin. Do lexojmë nga letra e parë e Gjonit kapitulli 1 vargje 37. Ata që pamë dhe dëgjuam, ne po a shpallim që ju të keni bashkësi me ne dhe bashkësia jonë është me Atin dhe me birin e ti, Jezus Krishtin. Dhe po ju shkruajmë këto gjëra që gëzimi juaj të jetë i plot. Ky është mesazhi që dëgjuam nga ai dhe po a shpallim juve. Perëndia është dritë dhe në të nuk ka kurfarë errësire. Po të themi se kemi bashkësi me të dhe ecim në errësirë, ne gënjejmë dhe nuk e vëmë në praktik të vërtetën. Por po të ecim në dritë, sikur se ai është në dritë, kemi bashkësi me njëri tjetrin dhe gjaku i Jezus Krishtit, birit e ti, na pastron nga çdo mëkat. Bibla thot që ne kemi bashkësi me Atin. Fjala e përkthyer bashkësi në greqishtin e vjetër, gjua originale e Testamentit të Ri, është fjala kinotita, që do të thotë ato që kemi të përbashkët, ose që e ndajmë bashkë. Pra ka idenë e pjesëmarrjes. Dhe nuk është diçka që bëhet në distancë dhe pasive, por është diçka që bëhet i pranishëm dhe aktiv. Fjala kinotita nënkupton pjesëmarrje, intimitet, marrëdhënie, miqësi. E njëjta fjalë kinotita që përdoret tek e para Gjonit kapitulli 1 vargu 3, përkthehet pjesëmarrje tek e dyta e Korintasve kapitulli 8 vargu 4. Ta lexoj vargun 3 dhe vargun 4. E dyta Korintasve kapitulli 8 vargu 3 dhe 4. Sepse unë dëshmoj se ata kanë dhënë me dëshirë sipas mundësisë së tyre, madje edhe për te mundësisë së tyre. Dhe na u lutën pa na u ndar të pranojnë dhuratën dhe pjesëmarrjen në ofertën e shejtorëve. Pra kjo fjalë e përkthyer tek e para Gjonit kapitulli 1 e përkthyer bashkësi, këtu është pjesëmarrje. Pra, ne jemi thirrur të kemi bashkësi me Atin, të kemi pjesëmarrje, të kemi miqësi me Atin. Ati do që ne të kemi bashkësi, do që ne të kemi intimitet, marrëdhënie, miqësi dhe pjesëmarrje në të. Në fakt, ai na ka ftuar. Ai është një Ati dashur. Ne mund futim në praninë e tij dhe t'i flasim atij. Ne mund futim në praninë e tij dhe të kuvendojmë me të. Ti flasim ashtu si që flasim babaj tonë, sepse a i është babaj unë, a i është ati unë, e të kemi miqësi dhe intimitet. Pra ne nuk shkojmë vetëm prezencën e ti për t'i paraqitur ati peticionet tona, kërkesat tona, por ne shkojmë tek ai për të folur me to, për të biseduar me to. Ne mund t'a adhurojmë, ne mund t'a lavdërojmë, pa tjetër që ne parashtrojmë edhe kërkesat tona, sepse ne ja parashtrojmë kërkesat tona atit, kështu tha Jezusi, në emrin e ti. Por ama ne kemi edhe miqësi, intimitet. Shkrimet na tregojnë që bashkësia jonë është me Atin, por edhe me birin, edhe me frymën e shenjtë. Tek e para Gjonit, kapitulli 1, ne lexuam që ne kemi bashkësi me Atin dhe me birin. Tek e para Korintasve kapitulli 1 dhe 9, thot besnik është Perëndia, nga i cili jemi thirrur në bashkësinë e birit të tij, Jezus Krishtin, Zotin ton. Tek e para Korintasve kapitulli 1 dhe vargu 9, edhe një version tjetër, versionit CHC, thot jemi thirrur në shoqërimin e birit të tij. Pra, ne jemi thirrur në bashkësi, ne jemi thirrur në shoqëri me Atin, me birin dhe me frymën e shenjtë. E dyta Korintasve kapitulli 13 vargu 13 thot hiri i Zotit Jezus Krisht, dashuria e Perëndisë dhe bashkësia e frymës së shenjtë qofshin me ju të gjithë. Amen. Pra bashkësia jonë është me Atin, me birin dhe me frymën e shenjtë. Kjo bashkësi është për gjithë fëmijët e Perëndisë, të gjithë ata që kanë lindur nga Perëndia, të gjithë ata që kanë thirrur në zemrën e tyre Jezus Krishtin si Zotin dhe Shpëtimtarin e tyre. Tani ka një ndryshim ndërmjet lidhjeve familjare dhe bashkësisë. Lidhjet familjare janë ata persona që vijnë nga e njëjta familje. Dhe shumë besimtar kanë lidhje familjare me Perëndin, kanë lindur nga Perëndia,
por nuk vazhdojnë të rrinë në bashkësi, në afrimitet, në miqësi dhe në marrëdhënie. Ashtu siç është vërtet që mund të kesh një lidhje familjare, po pa marrëdhënie dhe afrimitet. Është gjithashtu domethënë që mund të kesh një lidhje familjare, po mund të kesh marrëdhënie dhe afrimitet. Shumë besimtar, siç thash, kanë lidhje familjare me Perëndin, por nuk kanë intimitet, nuk kanë miqësi. Dhe shpeshherë ecin në miqësi të thyrë, jo në afrimitet, jo në marrëdhënie, jo në miqësi me Perëndin. Dhe kjo bëhet baza ditore. Sipas një fjalori në shqip, fjala marrëdhënie është lidhje e ndërsjellë bashkëpunimi dhe bashkëveprimi ndërmjet njerëzve ose ndërmjet sendeve adukurive, raport, marrëdhënie të ngushta, të ngrohta familjare. Pra, Perëndia dëshiron që ne të kemi marrëdhënie, marrëdhënie të ngushta, marrëdhënie të ngrohta, marrëdhënie familjare. Jo vetëm të jemi pjesë e familjes Perëndisë, të kemi relata familjare, por të kemi bashkësi. Ne jemi thirrur që të kemi bashkësi me Atin. Dhe kjo bashkësi, siç tham, do të thotë afrimitet, do të thotë marrëdhënie, do të thotë miqësi. Pra, të gjitha këto gjëra e përshkruajnë fjalën bashkësi, bashkëme. Ati dëshiron që ne të kemi një bashkësi të pandarë. Ai nuk dëshiron që vetëm të besojmë që ai ekziston. Ai nuk dëshiron vetëm thjesht që të jemi pjesëtar të familjes, por ama të rrim larg atij. Ai dëshiron që ne të kemi afrimitet me të. Dhe afrimiteti jonë është me Atin, me birin dhe me frymën e tij të shenjtë. Dhe ne do shikojmë disa nga gjërat që e thyen këtë bashkësi me Atin, sepse është e mundur, siç thamë, të kesh marrëdhënie familjare me Perëndin, ta kesh pranuar ato në jetën tënde, të jesh bërë pjesëtar i familjes Perëndisë. Sepse Bibla thotë të gjithë ata që besojnë tek Jezusi Krishti janë fëmijë të Perëndisë, por në të njëjtën kohë, mos jesh afër me zemrën e Zotit. Mos kesh shoqëri dhe afërmitet. Dhe ne shohim ditët e sotme që shumë individë të njëjtës familje kanë marrëdhënie familjare, kanë lidhje familjare, le ta themi në këtë mënyrë. Por ama nuk kanë bashkësi, nuk janë mirë me njëri tjetrin, nuk kanë afrimitet, nuk kanë miqësi me njëri tjetrin. Dhe është plotësisht e mundur ta njohësh Perëndin, të jesh i shpëtuar, është plotësisht e mundur të jesh pjesëtar i mbretërisë së Perëndisë, e megjithatë të mos ecësh në afrimitet. Perëndia dëshiron që ne të kemi marrëdhënie shumë të afërt me të. Ti flasim atij, të dëgjojmë prej tij, të dëgjojmë zërin e tij dhe në të njëjtën kohë të vijmë me kërkesat tona. Perëndia dëshiron që ne të shoqërohemi. Është e mundur. Shpesh herë Perëndia është paraqitur në mënyrë të gabuar nga njerëzit. Është paraqitur si dikush atje lart në qiell, që interesohet vetëm kur njeriu, domethënë, është në disa momente të vështira, dhe ti në këto momente të vështira ti mund të shkosh tek ai dhe mund të parashtrosh kërkesat e tua, duke shpresuar se ai do të ndihmojë. Perëndia krijoi një familje. E ne jemi familja e tij. Ai dëshiron të di çdo gjë për jetën tonë. Ai dëshiron të di edhe gjërat intime të jetës tonë. Ai dëshiron edhe për gjërat e vogla. Sepse ka nga ata që mendojnë që ne duhet t'i afrohemi Perëndisë vetëm kur ka halla të mëdha, ose vetëm kur ka gjëra të mëdha. Por Perëndin të gjitha gjërat e vogla janë. Ne duhet t'i afrohemi atij duke ofruar miqësinë tonë, afrimitetin tonë. Ti mund t'i flasësh Zotit për punën, ti mund t'i flasësh Zotit për kohën, ti mund t'i flasësh Zotit në një mënyrë bisedore. Shpesh herë besimtarët ku shkojnë përpara Perëndisë flasin me formula që kanë dëgjuar diku tjetër dhe janë formula që nuk dalin nga zemra. Jo, është një bisedë false. Janë disa zakone që nganjëherë ne kemi formuar në jetën tonë dhe kur them ne, po flas për besimtarët në përgjithësi, disa formula në lutje, disa formula në bisedim që nuk janë mënyra se si ti i sillesh me dikë. Nuk është mënyra se ti i flet dikujt. Pra ne du të shkojmë në gjirin e babaj tonë, në gjirin e tatit, aba o atë, ti flasim ati miqësisht, ti tërgojmë ati për jetën tonë, pa tjetër që ne bëjmë parashtrojmë kërkesa tona, pa tjetër që bëjmë dërmjetësimet tona për gjërimet tona, pa tjetër që i bëjmë të gjitha format e lutjes, por amo, ne i afrohemi ati që të kemi bashkësi dhe ecim një intimitet. Një individ që është në bashkësi dhe intimitet me to, e një zemrën e Perëndisë. E një çfarë Perëndia dëshiron, ecën në ngushtë me Perëndin, ecën në ngushtë me të dhe me vullnetin e tij. Tani ne do flasim për tre pika se çfarë e thyen bashkësinë me Atin. Dhe pika e parë është të jetosh në mëkat ose në mëkate të parëfyera.
të jetosh me mëkat ose me mëkatet para fyra. E para Gjonit kapitulli 3, vargu 6 deri 9. Po të themi se kemi bashkësi me të. Dhe kjo fjalë bashkësi tham që të thot intimitet, afrimitet, marrëdhënie apo jo, miqësi. Dhe ecim në errësirë, ne gënjejmë dhe nuk e vëmë në praktik të vërtetën. Ka shumë njerëz që thonë jam bashkësi me Perëndin, por nëse ecim në errësirë në veprat e errësirës, në veprat e ligut, atëherë Bibla thotë ne gënjejmë dhe nuk e vëmë në praktik të vërtetën. Vargu 7 thotë, po të ecim në dritë, sikurse ai është në dritë, kemi bashkësi me njëri tjetrin dhe gjaku Jezus Krishtit, biri ti, na pastron nga çdo mëkat. Po të themi si jemi pa mëkat, gënjejmë vetveten dhe vërteta nuk është në ne. Pra ku ne bëjmë mëkat, dhe themi si jemi pa mëkat, e vërteta nuk është në ne. Dhe vargu 9 thotë, po të rrëfejmë mëkatet tona, ai është besnik dhe i drejtë, do na falë mëkatet tona dhe do na pastroj nga çdo pallësi. Kur një besimtar në mënyrë të vetëdijshme bën një mëkat që ai e din që nuk do ta bëj, ose jeton në një mëkat që ai e din që nuk do ta bëj, ose jeton në rrësirë, çfarë kjo bën është thyen bashkësinë me Atin. Edhe ndërgjegja e tij është duke dëshmuar që kjo është gabim, kjo nuk është mënyra se si duhet jetosh. Kjo nuk është mënyra se si duhet sillesh. Kjo nuk është mënyra se si duhet folur zemra jote të tregon. Zemra jote të ndërgjegja jote të tregon që kjo është nuk janë veprat e drejtës, këto janë veprat e errësirës. Dhe nëse dikush jeton mëkat, atëherë nuk është duke jetuar në një bashkësi me Perëndin, me Atin. Nuk është duke jetuar në një marrëdhënie të pandarë me Atin. Pa tjetër që është pjesëtar i familjes, pa më nuk është duke jetuar në një marrëdhënie me Atin. Ose kur ka mëkate të parë në fyra në jetën tënde, sepse Bibla thotë, po të rrëfejmë mëkatet tona, ai është besnik dhe i drejtë dhe do na falë mëkatet dhe do na pastrojë nga çdo pallësi. Në qoftë se ne nuk e rrëfejmë mëkatet, atë ky mëkat nuk pastrohet. Ky mëkat nuk, domethënë, nuk jep të drejtën Perëndisë që të merret me atë gjë, ta largojë nga jeta jote, ta zhduk nga jeta jote. Nëse ti nuk e rrëfen, kur ti e rrëfen, atëherë ti e çliron këtë gjë. Gjaku Jezus Krishtit e pastron këtë gjë dhe ti mund të afrohesh në marrëdhënie me Perëndin. Ti mund të afrohesh. Ti je pjesëtar i familjes, vetëm sepse ti e bërë atë mëkat nuk e humbësh shpëtimin. Ka më mëkat që e çon njëri në vdekje, dhe Bibla ka mëkat që njëri çon njëri në vdekje, por ne po flasim tani për mëkatet që nuk të çojnë në vdekje. Kur ti bën diçka, domethënë, ose në ndarje nga Perëndia, kur ti bën diçka që ti e din që është gabim, ti nuk e humbet shpëtimin tënd, ti nuk ke nevojë të rishpëtohesh apo të ririndesh, por ama në ndërgjegjen tënde, ai mëkat është i shquar, pra ndërgjegja jote e dallon në gjë. Dhe kjo të ndalon ty të jesh në bashkësi me Perëndin. Dhe në qoftë se ti vazhdon për kohë të gjata në bashkësinë me Perëndin, ndërgjegja jote larg bashkësisë me Perëndin, atë ndërgjegja jote damkoset. Dhe kjo të dëmtoj jetën tënde dhe mund të çojë në një pikë saqë edhe mund të mohosh Perëndin. Pra është një gjë shumë e rrezikshme kur ti nuk ke një bashkësi të prishur, ti nuk ke një miqësi. Dhe nuk mund të ecësh në miqësi nëse je duke praktikuar mëkatin. Nëse nuk je duke rrëfyer mëkatin. Në momentin që ti e kupton që ti ke bërë diçka, rrëfeje më të parë. Rrëfeje. Shko te kati yt. Rrëfeje këtë gjë. Thuaj atë Perëndi, e bëra këtë gjë. Gjykoje veten lidhur me këtë gjë. Nuk ke pse të presësh të gjykojë dikush tjetër. Gjykoje veten. Thuaj atë Perëndi, kjo është gabim sipas fjalës tënde. Vi përpara teje, kërkoj faljen tënde, pranoj pastrimin më të gjakut Jezusit dhe ecë një marrëdhënie të pandarë me Perëndin. Ecë në bashkësi. Në të kundëtën, nëse ti praktikon atë mëkat dhe nuk e rrëfen atë mëkat, atëherë kjo gjë do ta ndaloj bashkësinë me Perëndin. Dhe ku nuk jemi bashkësinë me Perëndin, atëherë besimi është dobët, çdo gjë, gëzimi nuk ndodhet aty, përmbushja nuk ndodhet aty, satisfaksioni nuk ndodhet aty, gjërat nuk ecin si duhen në jetën tënde, sepse bashkësia me Atin, bashkësia me Perëndin është shumë e rëndësishme. Pra duhet ta ruash bashkësinë me Perëndin me çdo kusht. Le të shkojmë tek pika e dytë, që çfarë e pengon bashkësinë e besimtarit, çfarë e thyen bashkësinë e besimtarit me Atin.
E dyta, pika e dytë është mos rrish me Zotin, ose mos rrish, mos kalosh kohë me Perëndinë. Marku kapitulli 3, vargjet 14 dhe 15. Thotë, dhe ai i caktoi 12 që të rrinin me të, që të mund t'i dërgonte të t'i predikojnë, dhe të kishin pushtet të shëronin sëmundjet dhe të dëbonin demonët. Tani Jezusi i caktoi 12 pikë së pari të rrinin me të. Kjo është thirrja e parë çdo dishepulli. Çfarë Perëndia kërkon prej nesh? Është ne të kalojmë kohë me të. Të kalojmë kohë të rrim me të. Dhe pastaj çdo ditë gjë tjetër që ne bëjmë është zgjatim i asaj kohe personale, i asaj miqësie, i atij intimiteti, i asaj bashkësie që ne kemi me Atin Perëndin. Çdo gjë tjetër në jetën e krishterë duhet vijë si rrjedhoi e miqësisë me Atin Perëndin, me Jezus Krishtin dhe me frymën e tij të shenjtë. Nëse gjërat nuk vijnë nga kjo miqësi, nga kjo zemër që është në bashkësi me Atin, atëherë ka vetëm formën, ka vetëm ritmin. Ka një formë, ka një pek fetar, por ama nuk je duke ecur në marrëdhënie me Perëndin, atëherë gjërat nuk kanë vlerë për para Perëndis, sepse bëhen në bazë të ritit dhe jo nga një zemër që e don Perëndin. Të kalosh të rrish me Zotin, çfarë do të thotë të rrish me Zotin? Të shpenzosh kohë lutje, të shpenzosh kohë duke i folur atij, të shpenzosh kohë duke falendëruar atë, duke biseduar me të, të shpenzosh kohë në adhurim, në lavdim, dhe kjo është shumë rëndësishme. Gjërat e jetës përpiqen të ta vjedhin këtë gjë. Përgjësit, gjërat e jetës, individet shpesh herë të rrotull, shoqëria shpesh herë janë nganjëherë edhe gjërat legjitime, që janë komplet legjitime, që nuk janë mëkat, por përpiqen ta vjedhin këto miqësi, këto kohë, sepse ti du t'i japësh kohën tënde Zotit. Ti du të rrish me të. Sa më shumë të rrish me të, aq më shumë si ai do bëhet. Sa më shumë rrin me një individ, aq më shumë jeni në bashkësi dhe në shoqëri me të. Shoqëria rritet. Si rritet? Duke kaluar kohë. Ti mund të largohesh nga një individ duke mos e takuar, duke mos folur, populli thot larg syve, larg zemrës, ka një të vërtetë këtu. Kur ti nuk e takon Perëndin, kur nuk vazhdimisht nuk i flet atij, nuk shpenzon kohë me fjalën e tij, atëherë ai bëhet më i huaj dhe më i huaj për ty. Ai është atë jot. Por ti e humba afirmitetin. Ti nuk e nje ato si duhet, nuk e nje natyrën e tij. Dhe nëse ti nuk rri me Zotin, atëherë kjo bashkësi humbet. Për shembull, ne kemi shoqëri dhe miqësi me dikë, në nivelin që e duam dhe rrim me atë individ. Nëse ne e duam Perëndin, atëherë duhet të kalojmë kohë me të. Dhe shpeshherë besimtarët kalojnë kohë me çdo gjë tjetër përveç se me Atin. Dhe kjo është gjëja më e rëndësishme në jetën e një besimtari. Është më e rëndësishme se sa shërbesa, është më e rëndësishme se sa çfarë ofron ti Perëndis. Perëndia të do ty pikë spari, kohën tënde me të. Dhe nëse kjo gjë, nuk është aty ku duhet, atë çdo gjë tjetër është gabim. Tani do shikojmë pikën e tretë. Pika e tretë që na pengon që të kemi bashkësi me Atin është të kesh një zemër të vakët. Të kesh një zemër të vakët. Mateu kapitulli 15 vargu 8. Ky popull po më afrohet me gojë dhe më nderon me buzët, Zoti është duke folur. Ky popull po më afrohet me gojë dhe më nderon me buzët. Por zemra e tyre rri larg meje. Pra është e mundur të thuash gjë të duhur, por zemra të jetë larg Zotit. A është e mundur të bësh edhe gjë të duhur, por zemra rri larg Zotit? Tek Zbulesa kapitulli 3, vargu 15 dhe 16, shikoni cili është fjala e Zotit prej njërën prej kishave nazinë vogël. Dhe thotë: "Unë i njoh veprat e tua, që ti nuk je as i ftohtë, as i ngrohtë. Do doja që ti ishe i ftohtë ose i ngrohtë. Por mbasi je kështu i vakët, as i ftohtë, as i ngrohtë, unë do të vjell nga goja ime." Pra, një prej kritikave që Zoti kishte për këtë kish, ishte që kjo kish ishte e vakët. As e ftohtë, as e ngrohtë, por e vakët. Prandaj Zoti thotë që ky popull më ofrohet me gojë dhe më nderon me buzë, por zemra e tyre rri larg meje. Kur një ke një zemër të vakët, një zemër që nuk është pasionante ndaj Zotit, ti nuk do kalosh kohë me të, ti nuk do kërkosh afërmitet, ti nuk do kërkosh bashkësi, dhe fatkeqësisht shpesh herë ne gjejmë besimtarin këtë vakësi.
Ata nuk janë të zjarrt në frymë, dhe Biblia na thotë jeni të zjarrt në frymë. Nuk janë pasionant duke shkuar pas Zotit dhe pas frymës së Tij, pas fjalës së Tij e pas shërbesës së Tij. Janë të vetkënaqur, duan të ndjekin gjërat e botës. Pra ama nuk janë pasionant për marrëdhënien që ke me Zotin. Shpesh herë ne theksojmë shërbesën dhe gjërat që do i bëjmë, do i bëjmë për Perëndin. Por ne nuk mund të bëjmë asgjë me Perëndin, nëse fillimisht zemra jonë nuk është drejt Tij. Nëse ne kemi një zemër të vakët, nëse ke një zemër që nuk është tërësisht dhe plotësisht e dhënë pas Tij, atë ti nuk je në bashkësi, nuk je në intimitet dhe nuk je në shoqëri me Të. Paqja e Zotit qoftë me secilin prej jush. Perëndia kërkon që ne të kemi bashkësi me Të. Ati kërkon bashkësi me fëmijët e Tij. Dhe ai thret ty që të kesh bashkësi me Të. Dhe bashkësia jonë në Biblia thotë është me Atin, me Birin e Tij Jezus Krishtin dhe me Frymën e Tij të Shenjtë.